Ënda faktin që vjen nga Norvegjia dhe nga një nga generalet më të lartë të ushtrisë norvegjeze si vend antar që për vitin 1949 dhe ndoshta duhet marrë me seriozitet, sakoqë që është edhe një nga shtetet që investon më shumë në buxhetin e mbrojtjes së NATO-s, por çfarë ka thënë, më lejo zoti Kristafi që ta citoj, se generali i ushtrisë norvegjeze paralajmëron. Disa mund mendojnë se do duan 10 vite kohë, por unë mendoj se do të kemi 2 deri në 3 vjet kohë për të rindërtuar forcat tona, për të mbushur magazinat, teksa vazhdimisht do duhet që të furnizojmë edhe Ukrainën. Shko, kjo është një luftë e Rusisë për perëndimin. Është një luftë që Ukraina është vetëm një pjesë e luftës, por nuk është thjesht Ukraina, dhe është një luftë që kam shtypjen do vazhdoi edhe në pasi të përfundojë lufta në Ukrainë. Dhe ka disa qëllime e para, sepse perëndimi ose le të themi Rusia në atë parë ka qëllimin se thash destabilizimin e Evropës, është përbërje e NATO-s, ndryshimin e le të themi e kuadrit të sigurisë në Evropë, sëmos në Evropën lindore. Ndërkohë që nga ana tjetër perëndimi ka për synim të dobësoj Rusinë dhe mundësisht ta shpërbëjë Rusinë në disa shtete. Para disa javësh ishte kryeministja Estonisë, e cila tha qartë atë në një konferencë, qëllimi i NATO-s është ta shpërbëjë Rusinë në disa shtete, sepse këtë mënyrë do të ketë më kërcënim i drejtë për drejtë. Por ky lloj paralajmërimi është duke shtuar në të gjithë Evropën, jo vetëm nga Norvegjia. Norvegjia, do të kujtojmë që se shohim hartën, ka dhe kufi me Rusinë, pasi se duken në hartën shumë larg nga njëra tjetra, por kanë një kufi të përbashkët me njëra tjetrën. Kështu që norvegjezët kanë dhe rrezikun, le të themi, shumë të afërt me Rusinë, por e gjitha kjo retorikë dhe e gjithë lufta në Ukrainë dhe gjithçka që është duke ndodhur në Evropë, është pjesë e një lufte të madhe që Rusia është duke bërë me perëndimin. Ukraina është thjesht një pjesë e kësaj lufte. Mund të themi tani që NATO dhe të paktën shtetet kyçe të saj janë të përfshirë në luftë, referohemi jo vetëm faktit që vazhdojnë që ta ndihmojnë Ukrainën me armatime mendima, me pako të ndihmave, por edhe duke i dhënë okay tani që dakord për provojini dhe përdorini edhe brenda Rusisë, dhe pse ndryshuan kurse. Mbaj mend që Gjermania edhe përmes kancelarit Olaf Scholz deri një muaj më parë ishte kategori kur thonte që jo, armët tona nuk duhet të përdoren në Rusi, sepse do të ishte luftë drejt për drejt. Mënyra më e mirë për ta thënë, për ta karakterizuar, duke thënë që NATO po lufton Rusin përmes Ukrainës, sepse nuk kemi luftë drejt për drejt, por kemi luftë përmes Ukrainës. Dhe NATO tashmë është e përfshirë, le të themi, jo ndoshta jo drejt për drejt tërësisht në luftë, por mendoj se 60% është e përfshirë në luftë kundër Rusisë. U kalua si vije kuqe, sepse ajo që po shihet në terren është që Ukraina gjendet në vështirësi shumë të mëdha, që kemi thënë dhe herë të tjera së fundi. Rusia ka të gjithë iniciativën në të gjithë frontin e luftës, e ka iniciativën, pra dhe është po duke munduar të godasë në të gjithë frontin e luftës, dhe në këtë kuptim Ukraina në vështirësi të mëdha që gjendet, do kalosh çdo vit kuqe, do mundohet të bëj çdo gjë që të jetë e mundur në fund. Dhe unë përshtypja ime është në të ardhmen e afërt do shohim që dhe vija kuqe e fundit, dërgimi i trupave të NATO-s në Ukrainë, do kalohet ajo, trupat janë do dërgohen në Ukrainë për të luftuar drejt për drejt me Rusinë, do dërgohen kolektivisht ose do dërgohen individualisht nga vende si Franca, Polonia ose vende të Baltike. Kjo mbetet për të parë. Para një muaji ishin nga vende Baltike, pashin lajm ku dërgimi i trupave të paktën të tyre Letonisë, Lituanisë dhe Estonisë në Ukrainë për të luftuar drejt për drejt ishte një mundësi shumë e mundshme në të ardhmen e afërt. Megjithatë, Putini ka paralajmëruar se nëse raketat e perëndimit ato me rrezet gjatë veprimi përdoren brenda territorit rus, do të zgjerojë zonën e saj të luftimit, dhe kujton se NATO në Europë ka vende të vogla në territor, por me popullsi të madhe. Për kë mund ta ketë këtë paralajmërim? Shkoj, nuk mendoj se jemi në kushtet që mund të kaloj përtej Ukrainës. Vjet e Ukrainës. Përtej Ukrainës, sepse ajo do të ishte provokimi një lufte shumë të madhe drejt për drejt mes Rusisë dhe NATO-s, dhe nuk është gati ende Rusia për të bërë një hap të tillë. Dhe në pamje strategjike u mendoj që Rusisë i intereson më shumë që NATO të luftoj brënda Ukrainës në Rusim, sepse ka më të letë për ta menaxhuar, ka më të letë për ta goditur. Një edhe territorin tani. Një edhe territorin, dhe ndryshe është të bësh një luftë në gjithë Europën kundër NATO-s, gjë që u mendoj se në këtë moment as NATO as Rusia nuk e ka mundësinë për ta bërë një luftë të tillë. Kështu që nëse mund të themi në thonjza i vjen mirë, le të themi Putinit që të luftoj me NATO brenda Ukrainës. Se për kë ka fjalën është e vështirë thoshë këtë rast, sepse Rusia është një vend shumë i madh. Dhe varet kë konsideron të vogël. Kë konsideron të vogël, edhe Polonia është e vogël për Rusinë, edhe Ukraina mund të jetë e vogël për Rusinë në të rastin si luftën që është duke bërë. Kështu që por fakti është që Rusia në kufit të saj, dhe them perëndimor, ka shtete të vogla me popullsi të vogël. Pra gjithë vendet baltike, gjithë Finlanda, edhe Suedia është shtet i vogël, shtet me sipërfaqe të madhe, por me popullsi të vogël. Pra e parë në këtë këndvështrim nuk janë, le të themi, kundështar ose mund të jenë diga të rëndësishme për Rusinë. Çfarë fiton Ukraina me këtë liri të perëndimit që dakord përdori armët tona? Mjafton vetëm për të ngadalësuar avancimin e rusëve drejt Kharkivit, meqense ti the që nga Belgorodi po sulmohet Kharkivi?
dhe përta për këtë shërben sigurisht, po ofensiva ruse në Belgrad është shumë e vogël, nuk duke se ka për qëllim pushtoj as arkivin, as pushtoj në gjithë malë në arkiv, po ka për qëllim të shpëqëndroj ushtrin Ukrajinë, dhe gjithë e ka bërë, dhe statistikat e fundit po shifja ishte në zonë e arkivit, po luftoj rreth 7-8.000 ushtarë rusë për balë 25.000 ushtarëve Ukrajinës, gjithë që rusët një familje ka arritur qëllimin, kanë të rrëqën një pjesë malë të Ukrajinës dhe nga frontet e tjera. Qëllimi është për të vendosur Rusinë në vështirësi. Sigurisht, nëse sulmet e tilla brenda Rusisë kanë sukses dhe godasin objektiva strategjik, në moment caktuar Rusia do filloj të vendoset në vështirësi. Por duke marrë parasysh që Rusia thashë është një vend shumë i madh dhe raketat të gjitha kanë një rrezik të caktuar veprimi, raketat Atacams që shkojnë deri 700 kilometra, kanë një kufi se deri ku mund të shkosh brenda Rusisë. Brenda Rusisë. Nuk mund të synosh Moskën. Moskën e bëvë vështirësi, po dhe mund ta synosh në moment caktuar, po është e mbrojtur mirë në rast të tillë. Qëllimi gjithmonë është përgatitur objektiva strategjik. E kuptoj. F-16-a do të mbërrin në Ukrainë brenda verës. Do të jetë vonë deri në verë apo çfarë do të ndryshojnë bashkë me paketën tjetër të armëve të perëndimit? Sot Rusia kontrollon një mas të madh, mbesorë 80% kontrollon hapsinë ajore të Ukrainës. Problemi i madh që ka Ukraina me F-16-at, që ka të njëjtin problem edhe me avionin që ka vetë Ukraina për momentin, është vështirësia për të mbajtur avionin në gjendje të mirë brenda Ukrainës. Në kuptimin që nuk mund të stacionosh në një aeroport dhe t'i lësh aty, sepse Rusia do i godas. Ky është problemi kryesor që ndodh me F-16-at dhe një nga le të themi zgjidhjet që është dhënë për F-16-at është që mund të vendosen në Rumani dhe në Poloni dhe prej Rumanisë dhe Polonisë godasin objektivat ruse në Ukrainë, që do të ishte e patolerueshme, kam përshtypjen, për Rusinë. Një problem tjetër me F-16-at është që në një moment caktuar secila prej tyre do bjerë në dorën e rusëve, siç kanë tankët Abrams, siç kanë Leopard të tjerë dhe teknologjia që përdorin do të merret nga ose do kopjohet ose do kuptohet nga rusët në këtë rast. Kështu që nuk besoj se mund të ketë ndonjë ndryshim në frontin e betejës nga F-16-at. Nuk është se Ukraina është pa avion fare në këtë moment. Ukraina ka disa avion SU, ka disa MiG të tjerë që janë funksionale ende dhe nuk është se kanë pasur ndonjë ndryshim ose kanë bërë ndonjë ndryshim në fushën e betejës. Kështu që ideja është në 2 vite gjysmë luftë, çdo armë që është dërguar në Ukrainë është thënë që do ndryshojë luftën.